Fakt që në mars inaugurohet baza e Kurçovës. Në mars. Në mars po. Okay. Dhe baza e Kurçovës, e cila presupozohet të jetë një bazë. Nuk është sekret kjo çan. Jo, jo, nuk është ky sekreti. Ah, okay. Prit, po kush është ditë sekreti? Se, jo, baza e NATO-s është. Tani thon. Po. Kjo janë nga këto duhet marrë me rezerva. Okay. Që po pra, po thon që duke qenë se në këtë moment e Ukraina është pak në ngërsh tani Rusia po avancon aty etj etj. Po kjo nuk është për të tallur, kjo është serioze dhe kjo është një lajm që nuk duhet parë. Gjithë sy e veshin, me shumë gëzim, si do ndihmojmë Ukrainën? Me shumë gëzim. Me trupa. Jo, tani pritet që pilot Ukrainas, po? Që në këto momente po serviten në disa baza të NATO-s në Greqi dhe amerikane në Greqi, të vinë dhe në Kurçovë. Të serviten këtu. Të serviten këtu. Dhe bëhet fjalë për pilot të F-16-s. Ku Ukraina po merr në këto momente ca kamera nga Holanda, ca nga Franca, nga dy tre vende të tjera, okay. Dhe pritet që të mbledhi deri në fund, deri në tetor, nëntor, pritet të mbledhen janë dhuratë këto, janë 100 avion F-16 që do i falen nga europianët. Po. Dakor? Kështu që po thuaj që do përdoret baza e Kurçovës si vend stërvitje si, për por ata, sepse pilotët po, Ukrainas që do drejtojnë avionët F-16 për drejtuar luftën. Ky tani nuk di sa lajmi mirë apo i keq është, por kjo e përfshin në famnurë Shqipërinë në një famnurë direkt në luftë.